Nëse se keni këtë këngë ndonjëherë, diçka nuk është në rregull. Wash Me Whip, Wash Me Nene është një ndër këngët më të dëgjuara në botë ndonjëherë, me plot 1.9 miliard dëgjime veç në YouTube, edhe një kohë veç në frigorifer që nuk të ka dalë. Now watch me, nay, nay. Does anyone need to stop and make a wee-wee? Now wee-wee dance. Wee-wee dance. Now watch me whip. Now watch me, nay, nay. Now watch me whip. Watch me, nay, nay. Now break your legs. Break them. Break your legs. Break them. Veç të moshën 17 vjeçare, kur krejt njerëz kanë menduar që Silento është the next big thing, ai përfundoi të qenë veç një hit i momentit. Po tash në vitin 2025, çka ndodhi me djalin që një kohë krejt kanë kthy me të e kanë dasht. Silento aktualisht është në burg edhe po vu një dënim prej 30 vitesh. Djali ka probleme të shëndetit mendor, plus me akuza shumë të rana, si vrasje me dashje, sulmi rënd, armbajtje pa leje gjatë kryerjes së një krimi, edhe fshehjen e trupit të kushëririt të tij, Frederick Rooks III. Si shqiptar këtë sen me ta bo kusha, ku po dënë ma keq. E ngjarja ndodhi me 21 janar viti 2021 në Panthersville, afër qytetit Decatur në shtetin Georgia. Rooks u qellu disa herë me armë në vendin e ngjarjes edhe janë gjetë 10 gëzhuja. E për policin, kjo ke e lehtë. Përmes pamjeve të kamerave të sigurisë, të dhënave të GPS-it, përputhjen e armës, edhe në fund një rrëfim që Silento e ka bu vetë rreth 10 ditë pas arrestimit. Në kuadër të një marrëveshje për pranimin e fajësisë, akuza për vrasje u hoq edhe ajo dënu me 30 vjet burg. A peshe, sot je, nesër si. Prej veni tretë në Billboard Hot 100 në 30 vite burg. Kështu që, keni kujdes. Krejt çka do të me bu, është follow Urban FM në platformat sociale edhe subscribe në YouTube.